Kam lidhje drejt për drejt me Skype, zotin Akil Kraja, që është ekspert ekonomie. Zotin Kraja, mirëmëngjes, faleminderit që e gjetët kohën. Mirëmëngjes, ju lutem. Patëm një komision, një tjetër seancë të komisionit e timor për inceneratorët ditën e djeshme, nuk e di si pat pyetjet dhe përgjigjet, pati nivel debati, mësuan diçka të re qytetarët, pasi ky është edhe qëllimi i komisioneve të tilla. Besoj që tani më shqiptarët panë në terma real, por dhe faktesh se si përkthehet dhe si është organizuar skema e vjedhjes prej rreth 430 milion eurosh vjedhje të taksa paguzve në sensin që paguajmë një shërbim që nuk e marrim, dhe që pala tjetër, në këtë rast individ në kërkim nga SPAK-u, vazhdojnë të paguhen me taksat e paguzve shqiptar, pavarësisht faktit se ato nuk kanë kryer investime që i përkojnë plan biznesit, kontratës mes autoriteteve publike dhe koncesionarit, ose PPP-së famshme të inceneratorëve. Pra, realisht për mendimin tim, debati ishte thjesht një pasqyrë e trisht e degradimit të, le ta quajmë, seriozitetit qeverisës. Aty ne pam kryetar bashkish, ministra, kryeministre e vendit, të cilët po, pavarësisht kohës së zgjatur, në fakt nuk paraqitën asnjë përgjegjshmëri, zogaridhënie, performancë edhe intelektuale, do të thoja madje, një artikulim ligjor mbi administratën, mbi procedurat, dhe përfunduan të shihnim që qeveria shqiptare, shteti shqiptar, i cili menaxhon miliarda euro taksa, asete, investime, projekte, menaxhon jetët e banorëve të vendit, në fakt është sikur menaxhohet një tavolinë, kafene, një bisedë rruge nga individ të cilët kanë jo nivele përshtatshëm dhe mbi të gjitha janë gënjeshtarë. Gënjeshtarë në sensin e mashtrimeve, abuzimeve të cilat u fshehën duke mos u artikuluar, pra duke u fshehur, dhe mua kjo më bën të trisht, më realisht unë ndjepash një teatr të shëmtuar të papërgjegjshmërisë, një teatr të shëmtuar të abuzimit, një teatr të shëmtuar të shkëputjes totale mes një klase politike që ja konsideron vetes të drejt të abuzoj me procedurat që shkojnë heri përsërisë qindra miliona euro, dhe qytetarë të cilët presin po më shumë standard, më shumë transparencë, dhe në veçanti në këtë tematikë si ajo e inceneratorëve, ku flitet për djegjen potenciale apo trajtimin e mbetjeve, të cilat po mos të harrojmë, nuk unë do të ripërsërisë gjithmonë në çdo intervistë do të jap, koincidojnë, pra i përkasin të njëjtit kalendar me futjen e ligjit të importit të mbetjeve në Shqipëri. Nuk u bë kjo pyetje dje, mendojeni, nga asnjë deputet. Pse? Sepse, e thash dhe njëherë, niveli fatkeqësisht ka lënë për dëshiruar. Nga ana socialiste ishte një makabritet. Ato nuk janë deputetë të zgjedhur nga përfaqësuesi i popullit, ato nuk janë pra përfaqësues, ato duken realisht si shërbëtor të ekzekutivit. Pra kemi në shtrimin e legjislativit mbi ekzekutivin, por dhe nga krau opozitës, kishte individ të cilët po tentuan në veçanti nga Komisioni i Rithemedimit, pra grupi deputetëve të doktor Sali Berishës, po themi, të lidhet historik, të cilët tentuan të bënin një opozitë, le ta quajmë mbi fakte, por në tërsi duhet ta themi këtë, me keqardhje unë konstatova që të paktën si Akil, si ekspert, që puna ekspertizës, puna në detaje mbi ligjin, mbi procedurat, në ende për dëshiruar. Dhe përsërisë për ta çuar mendimin deri në fund, që ky projekt inceneratorëve përveç vjedhjes gjigande, njerëzit harrojnë që i korrespondon dhe ligjit të importit të mbetjeve, ju e bani më të papatur protesta për atë ligj, që do të thotë ka qenë realisht një skemë që lidheshe për te Adriatikut. Ka patur tentativa lidhjes, jo vetëm tentativa, po njerëz të arrestuar me ndragete, me mafin italiane, kur që absolutisht unë t'jep shumë i sinqert, frika ime e madhe që jo vetëm është vjedhur, janë vjedhur 10 milion euro para taksa paguasish, por kam frikë që papërgjegjshmëria e kësaj klase politike e rilindjes dhe një qeverisje që fillon sigurisht nga koka Edi Rama shkon deri aty, sa që mund të ketë vënë në rrezik jetën e shqiptarëve me import mbetjesh të rrezikshme nga përteja Adriatikut. Akil, deri ku mund shkojë drejtësia në këtë mes? Çfarë prisni të ndodhë më tej? Ka një ministër të arrestuar, sikur është bërë
E ditur, por pjesëtar të opozitës kërkojnë që të ketë arrestime të tjera. Pa tjetër, pyetja është me vend drejtësia, ky është qëllimi në fund-fundit. Një drejtësi e cila po ja doli që një ish ministër mjedisi të arrestohet dhe aktualisht të jetë i pandehur derisa të jepet vendimi përfundimtar nga gjykata, por që dështon në mënyrë spektakolare të arrestoj, duke e lënë ende në kërkim, pra në gjitet e lirë, që janë zotën si personin strumbullar të gjithë kësaj çështje, i cili, si pas raportimeve të media, pi kafen e ti të përdiqme i lirë në Tiranë. Ky është një turp, kjo është e papranushme, ky është një dështim, pasi të regon që pavarësisht 200 milion eurove, eri përsëris, 200 milion eurove të asistentës ndërkombëtare për reformën në drejtësi, pavarësisht sakrificave të shqiptarve të cilët presin prej vitesh në dyert e gjykatave që sistemi i tregisë të çlirohet, pavarësisht gjithçkaje, drejtësia në Shqipëri nuk është ende në gjendje të arrestojë një të kërkuar i cili erdhi i lirë në kafshë të Tiranës, si Klodian Zoto. Kjo është një turp, unë mendoj sinqerisht që në qoftë se kënaqemi thjesht me arrestimin e ish ministrit të mjedisit, Lefter Koka, dhe ne e pranojmë, e tolerojmë, e lejojmë që ministrat e tjerë apo dhe kryeministra, apo dhe kryetar bashkish të dalin krejt normalisht nga kjo skandal, e pra me besoni që në do të thjesht do të shohim përforcimin e një mos besimi, e një dyshimi në nivellet jashtëzakonshme të qytetarëve shqiptarë ndaj drejtësisë së tyre. Çka në fund, i përfiton vetëm kujt? Rrjeteve kriminale që bëjnë drejtësinë e tyre në rrugë, i përfiton rikthimi të praktikave kanonore, i përfiton vetëm xhepave të politikanëve, do të cilat do të vazhdojnë të vijnë në mënyrë më skandaloze dhe në vijim. Ky është një test jashtëzakonshëm për rrugën e Elbasanit, për Bashkimin Evropian, për qeverinë, për çdo institucion i cili është investuar te kjo reformë drejtësi, i cili ne kemi shumë pritshmëri, por që druaj shumë, është marrë peng nga ky klan mafios që ka marrë peng taksat e shqiptarëve, 430 milion euro, pra mos ta harroj për sa flitet, dhe që me druaj shumë realisht do të marr peng dhe këtë sistem që ne prisnim drejtësi. Ndërkohë, ironike është se personat që janë arrati ende vazhdojnë paguhen dhe nuk ka një bashkëpunim të tyrin me drejtësinë. Është një tregues i frikës, diçka e tillë, i fajsisë ose si mund ta interpretojmë? Pra në rast se do të ishte një projekt i rregullt, pse nuk janë ata? Fakti që vazhdohet paguhet pavarësisht një vendimi, një arrestimi, pavarësisht faktimit, jo në këtë komision, po dhe më herët të skandalit të këtij sistemi, tregon që është vetë qeveria, janë vetë kryetarët e bashkive, të cilët janë të interesuar që skema të vazhdojë dhe të jeni të bindur që në ditë do të ketë të dëshkuar, një ditë do të ketë arrestime dhe politikanësh për këtë aferë. Nuk mund të digjen, nuk mund të groposen, nuk mund të trajtohen në këtë mënyrë qindra miliona euro taksa paguesish. Dhe shkëmbimet e djeshme e ripërsëris përpos disa përjashtimeve të cilat treguan që deputeti duhet të përgatitet, duhet të përgatis dosjen të hulumtoj ligjin, në tërsi edhe shkëmbimet e djeshme të komisionit treguan që kemi një nivel shumë të lartë, fatkesisht shumë të lartë, mos llogaridhënie, një nivel gati banal, vulgar, të papërgjeshëm në komunikimin e politikanëve tanë, të cilët paguhen me taksat tona. Dhe si ekonomist, kjo e quaj të papranueshme, se si politikani thotë, unë fitoj zgjedhjet dhe mbas këtij momenti unë bëj çfarë të dua me mandatin tim. Jo. Deputeti, qeveritari, ministri, kryetari i bashkisë kanë detyrë që çdo ditë, në çdo çast, të zbatojnë, të komunikojnë, të respektojnë procedurën më të vogël. Ndërkohë, komisioni hetimor na shfaqi krejt të kundërtën, një paradë batutash që i konsideron shqiptarët mish për top. U themi çfarë të duam, i tavemi me ta, i vjevim dhe ne në fund fare bëjmë si të mërzitorin, jo po e lagu, jo se lagu. Kjo është e ulët, është e turpshme, në një kohë që e shohim që një shtet serioz jo vetëm respekton procedurat, por ndjes edhe unë absolutisht ndihem i prekur nga situata në Ukrainë, një shtet serioz ka ushtri, një shtet serioz ka mbrojtje, dhe mendoni sa poshtë jemi ne kur me plerat përfundojmë në këtë situatë. E jo më t'i kërkosh Edi Ramës e ministrave të tij
e artistëve, piktorëve, gënjeshtarëve tinë përbashkira, të na bëjnë me ushtri, të dalin zot Kosovës, të na mbrojnë realisht dhe në arenën ndërkombëtare apo rajonale. Kjo është një turp, ai komision ishte një paradë cirku se si viven taksat e shqiptarëve. E qërë, Dakit, falenderoj shumë për këtë lidhje. Ju falenderoj juve.